Reja e Remzies, i përloti të gjithë, pas një kohe shumë të gjatë, u takua me personin e zemrës. Gëzimja është reja e këngëtore së njohur kosovare, Remzie Osmani. Së fundmi, ajo ka bërë një postim shumë emocionues, ku shihet se e ka takuar shoqen e zemrës, pas një kohe të gjatë. Më në fund u takuam me shoqen e zemrës, ka shkruar Gëzimja krohas postimit të saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin ton.